Përshëndetje nxënës të dashur. Unë quhem Blerim Hyseni, mësimdhënës i matematikës. Sot do të mësojmë për figura me qendër simetrie. Këtë njësi mësimore e gjeni tek libri Matematika 8, faqe 52. Figura me qendër simetrie. Në figurën e më poshtme kemi paraqitur një paralelogram. Siç dihet, diagonalet e paralelogramit pritën dhe përgjysmohen njëra me tjetrën. Pra, diagonalet e paralelogramit pritën dhe përgjysmohen njëra me tjetrën. Shënojmë me O pikën ku pritën diagonalet e paralelogramit ABCD dhe me M cilën do pikë të tij. Pra, në segmentin AB kemi marrë një pikë me M. Pastaj, në anën tjetër, apo në segmentin CD, kemi marrë një pikë M prem. Me bashkimin e tyre, kemi fituar segmentin M, M prem. Shënojmë me M prem pikën në të cilën gjysmë drejtësa M O ndërprejnë paralelogramin. Pikat M dhe M prem janë simetrike lidhur me pikën O nëse OM-ja është e barabart me OM primin. Dhe me thonë, nëse segmenti OM është i barabart me segmentin OM prim, atëre pikat M dhe M prim janë simetrike lidhur me pikën O. Paralelogrami ABCD, themi se është një figur që ka qendër simetrie. Pika O, në të cilin priten diagonalet e ti, quhet qendra e simetrisë së paralelogramit. Pra, pika O, ku po priten diagonalet e paralelogramit, quhet qendra e simetrisë së paralelogramit. Çdo paralelogram është figurë që ka një qendër simetrie. Qendra e simetrisë së çdo paralelogrami është pika në të cilën priten diagonalet e tij. Shikoni trekëndëshin, katrorin, peskëndëshin e rregullt dhe gjashtëkëndëshin e rregullt në figurën në vazhdim. Thamë që katrori është paralelogram. Dihet se ai është figurë me qendër simetrie. Trekëndëshi nuk është figurë me qendër simetrie. Peskëndëshi i rregull nuk ka qendër simetrie. Gjashtëkëndëshi i rregullt ka qendër simetrie. Ajo ndodhet në pikën ku priten diagonalet e tij. Pra shohim diagonalet e gjashtëkëndshit, prit aty ku priten, aty është qendra e simetrisë. Shumëkëndshat me numër tek të kulmeve nuk janë figura me qendër simetrie. Figurat e tilla janë trekëndshi, peskëndshi, shtatëkëndshi, nëntëkëndshi, nëntëdhjetëkëndshi e tjera. Shumëkëndshat e rregullt me numër qift të kulmeve paraqesin figurë me qendër simetrie. Shumëkëndshat e tillë janë katërkëndshi, gjashtëkëndshi, tetëkëndshi, dhjetëkëndshi e tjera. Detyrë shtëpie. Matematika 8, faqe 53, detyra 1. Nxënës të dashur, faleminderit për vëmendje, miru pafshim në orën tjetër.